Ledjana me një deklarat të fort për të dashurin e ri, por njerëzit duan të besojnë se e ka me Mevlanin. Ledjana Prenga gjithmon ka pikasur për natyrën e drejt për drejt të të shprehur të gjërave. Ka postuar një foto në Instagram ditën e sotme, ku duket shumë sensuale dhe foton e ka shoqëruar gjithashtu me një koment shumë pikant. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Qysh mos me mdasht, i është drejtuar bukuroshja dikujt pa emër, duket si një deklaratë fort për të dashurin e ri, pasi ajo e pranoi që është një lidhje, por fansat ende mendojnë se kjo deklaratë shkon për Mevlanin. Thank you.